Hajde ta kshim shapë këtë. Hajde, hajde, hajde 200.000 euro mor zot që më çeli syt. Sa po kshim vogani sa vo. Ik ik ik. Do të na të lujt Forza Horizon Bats. Edhe tash ti tu mundu për çka më bë video. Tash më së miri ti është më bë video në lidhje me gjithë kerrin, i cili është më i miri në gjithon. E opëtën dhe më thonë me shku gara për shemull mal, e opëtën loqën, zall, me shku në top speed drejt, bete 300 orë me e kap, aden edhe gara dhe më thonë këtu në treks, dhe më thonë me kjera garave që në rrugë në asfalt, shkurt qip, dhe më thonë, me gjithë kjerën që mundu mi bu këtë këtu, e opëtën, edhe për mëndimin tam e di paka shumë shka mundët më thonë, dhe më thonë, apet dhe më thonë, më ka lidhë në goj, kjo punë. Për menimin tam, kjerë që më ka lypi unë është Audia. Se Audia është me 4, dhe me thonë, o që erën të Audit. Qëto kësh ka lypi? RS 700. Për menimin tam është maj mirë se është 4, është i malë, ka long wheel base, dhe me thonë, mundët me hecë fantazi në gjdo sanë. Qëka ka, të tapere ka këgja mirë, qëto për marë? 250.000 euro, buf, hecen. U shduken, nuk janë mon gjëptemin. Për momentin kjerë i ka 600 pjesë, dhe më thonë qështu që shkarë për fabrikës, a mo une du mi andry shumë aqinen, du mi aqit një me shumë atë madhe, 815 pjesë që i ka. Bile 350 du me maqu që këta. Bile 350, dhe jo obdan, edhe plus, du mu kuon kjerë shumë i mirë për garim. Si du mos, edhe në asfalt edhe në kësin loqë në më thonë. Pra kjerën e neqëm, qyshini ka ashini, shumë bukër ka dalë. Vesa allë qëkë spoileri se pëllqe e mu qëta shokan pëllqen, valoj, ka e rrim bukër. Vishë di shka të bitë më kalëzu, një e qëta. Krejt. Një. Një e turbo. Dojë që u bo bish u bo. Ta shti, unë e du me përvu dishka me ta. Ma në spari, kë për me kalu testin tem, duhet me shku 350 km në orë. Edhe du në me doli pari me një dy gare, një në asfalt që ko me buë qëtash, edhe një off-road me zale, e gëllëtën. Dhe më thonë qëto dyja duhet me kalu, kë për me kalu testin tem, që o kjeri me i miri për 3 asanët. Okej, gara në asfalt për janis. Dhe më thonë jam kunder shumica o diku ka. Dë Mercedes e më kështë dhe ishta shumë bret shpetë ku kanë allë këta. Po s'ka dërë të që une jam allë me shpetë. Op, op. Që arë shto që i vjetë, më arë shto që njëri. Po dojë, jam i me i miro. Op, ah, fuck. Shkoj wide shumë. Po. Duna me mësu për se me i këso me shtip këto për rrushnjën. Që i treti jam për momenten edhe halo qëta se e ka një zgara bur, mirë së tim. A që e Audi S5? Audi S5 të u ka valoj. Ta pak për duhet qështu me in kles me ndime në zidit. Vitë s'ka dert, opa. Po pse për në alësh bërë, ne i ka që se ki Audi më rapa. Doj, uff. Pum që shpet ku kënë osta. We, partikalimi i ka bo BMW Audis. Po, di Erik, then prap. Kunde BMWs, unë e fitoj. Kaj skodet, ka erduhet që sistemi me bo, për parasyu se këta botat janë... Se këta botat e kanë kalibru, unë e ka kanë me t'kaluje. O, tënë, këta din vjen e gorës ma mirë sësa unë. O, fami, që kjo ja, për sto spat fjallë. Që i po ta fojë të në? Dojë të bu drifta nga për këthesa me disgarës. O, normal kjo punë, ej! Jaran! Që? Pak e prejka, mësta kësha prejkë, fort kësh dole fort. Jaran, o, nuk o normal kjo punë. Ani që ka bëmë e kështë pëtëm e kështë pëtëriju në ty mëropa.
More doj, ti suni rrin. Shtip se përblokuat vërnone shkjo lojt shtë. Për mdo vëtë puna e njëzimi, duna me ekshur të setting sa matë mija mi anajq. Shkjo më kallë e kajtë, shkjo drejtë. Shkjo këthes shumë bre, di qysh e... qysh me do spivu... e ngusht. Kjerë jam i gjonë. Ku i ka shkoj në Mercedes, ka dole më arti t'i skep, BMW-a ke i pari. A, BMW-a pas ka dole i trejt e dhe mdogur. Javi, që ka e mura petë e spes që e mura. Opa, nalu më ojër. I qysh pa edhe në kvesa ku pe i burë pe... Op, ka dole vish pak. Dhe him finish me i still. Drift doj, s'ko këtu jaran. Për 3 minuta dolim i pori. Qër, do më thonë, gorën ma asfalt e fitoja o dia. Qështë e dita që kom e fitu, tash si shkojmë gorën në offroad me zalë. Edhe aty kom e fitu. Edhe 350 km në orë s'diva loja mundet, po besoj që mundet me e kopë. S'ko qarë pako. Hale të këshim shopi videj? Hajde, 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 200.000 euro, mërë zëtë që përmë shedi sytë. Sa po këshirë vë gani sa vë? Ik, ik, ik! Që këtë zoni turbove kur... Kur zbohet bëja, që që? Dhe më thonë kjo turbo e mo turbo që i ka met në i mos mërana aty në turbo që që të më nxhurme. Ta shti ta gjem një garë me zë... Okej, gara ta shti po janis e dyta e në salë. A petë këtë me Audi me BMW-ja ena, nuk është problem. Opa, së unë e vetën im ka këshyri. Për momentin halo vetëm, a që shtu, shtu këtësa a zalët, okej, një. Se kështu thonë vetëm në asfalt për momentin, o, që shtu ashtu shku t'i vale këtë dhe me kalaj, qërë. Pista kopë shpëjtësin, qërë, qërë, qërë. Mish dje një këtës pak, qërë. Vi qërë, i ka urtën, do më thonë qërë. A petë në asfalt, a petë të ko pak ma fështirë, a mo qëto s'ko kushë më kalën. Dhe që për shamull, këtu, e ka shë se këtë audijat parë atje, vish puna që këtu duhet 4 burë. Këtu në kësi legara duhet me pos kerrin me 4 rota që ngrenë, jo me 2. Për qëto audijat, dhe plus jemi i ka 1200 pres, plus me të 4 të ngrenë, plus i ka rotat e... Se për shamull, në asfalt, une ku mbo për mu këthuj mirë, a mo, apet sa apet, rotat i ka rotat dhe suspensionin e ka të bonem për të si rrugë, e o tënë. Po më thonë, këtu këthejet shumë a ka laj, për shemull të sa në asfalt. Po une që zdi migra që rrugë në kajer, ajo nuk kom që ka i bëj. Ajo problemi tek... Ajo nuk ka problem teknik i kjerë, ajo problem i shoferit. Që për shemull që s'pat arsye ish, më rrugë une po bishin shova këto kontrolere, nuk u këthejeva ma shumë që gjduhet. A mu që sa largën ata? Aty në asalt këmë të mnajt meni herë më mbranik. Këtu s'jën ka mujnë mu afru. Op, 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 op. E ta është i valoj, a o kesh me lunë kjerën këtë arës 7 për off-road. Me të zhly qështu e me të grita mu asë i është. A mu, asë i së jetë për një me kjo? Nuk ka dertë, se e banë, e banë. Që e dhe zhjullap i ka hijen, ala. A dhe ta shumë dhe në finish sa mui me kopa thu? 300 që me kopa, unë pëthom 350 që me ma kopi jemi knoqen. GG. GG. Shka thash e dita që kom e fitu, dy gorat. Qëto 350 që me sigur ta mundet me shku, po shpresej që shkan. Shpresej që shkan. Okej, une thash të im ka nis në autostrad, se im ka du me provu top speedin e qëti në kjeri. Ade nuk njëm ka du me kalu 300 që njerë, vetëm puna që njëm ka du me alun vetit si surpriz, a hec, a sec, a jo vëtën. Do me thonë pe alu qështu jërë, 250, pa qu 300, se pishme kom qef atje ku qëj me e po qësht hecet e ketë. Se këto pëm dogu që me e bo si spoiler vetit, a jo vëtën, do me thonë,
Alo, pa testu mi me diti sa kom e e, sa jas shkon. Do shtu pe kom qef, opa, we. A i ka shë, për shumë të Samiro më kon off-road kerri. Që sa shpet e erda? Ta shtu i shkundu 4 km rrath dhe rrath miro, kështu i rrath dhe vish 2 km trup. Ajde. Njo. Për ta bëj start roll 100. Rolling start 100 or 100. Njo. 2, 3. Ajde jaran. Ti mërëna, a mërëna e pas ka me milje, nuk e pas ka me kilometra. 300. 20, hajde akop 350. 40 e kop, edhe të nalëzë, që ta shkë kur bijem të poshtë. 50, 350, të nalëzë. 360. U bloku loja që ashtë shpejtë imi ka jetësin. 370. 370, a mu i ma shumë. 400, 400, hajde hajde të të poshtë dhe 400. 80. A kop të, 80, 380. Uuuu, doju! Hadhe që 390, po shpirë, në atë nalëzë, bë, hadhe, abima për të poshtë, po. Ka për 390, që një aranë! Oh my god! 75, 6, 90, poshtë, sotë. Fjesten të pëshursha! Pjesën e thjesht të apshursha, pjesën e 1.2 benzin që e ki të apshursha, pjesën me 35 të apshursha. Ku që është delë për para, bre, nënë? Amunje më shumë i knoqen, 386, a 7, zdia, a kafem, 400 për arru, më laksojmë nasë në shqiptarë, adin e kena qef për shemull, shka kalem për përfundi 5 mëjtë, e zishme e arru më laksojmë, jo, pëtën? Dhejmë ka video, unë e shumë knoqa të ubo. Do më thonë Forza Horizon një loj shumë pëlqen. Besa besa që dhe level 50 dullem, që ta bojmë i wheel spin me përfundu videon. He marrë zot i shola 200.000 euro, hajde. Gëzëm, se ma erë, se më gëzove. 30.000, apetë, apetë, që bile 100.000 tish, që lekej, s'pe që i magatë. Që se dëni ma shumë video, kësha lukë like e dhe komend. Shkimi një videon e rolas.